opinionistja Neda Ballukut bëhe njohur për publiku në formatin reality show Big Brother, ku gjeti edhe dashurin. Së fundmi, Neda është pyetur nga ndjekësit e saj nëse do ta përjetonte përsëri eksperiencën e Big Brother në formatin VIP. Publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet i pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Nëse do të ftonin këtë sezon, nëse do të të ftonin, a do të futeshe në Big Brother, të përjetoje edhe njëherë atë eksperiencë, pyet ndjekësi, të cilit Neda i përgjigjet hapur. Jo, mi zemër, njëherë martohet Robi në kish, u përgjigja jo.